158 policisë së shtetit, presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia e tij Zoti Ilir Meta, i jep Sokol Barajt pas vdekjes dekoratën e artë Shqiponjës, me motivacionin për kontributin e shquar në drejtimin me përkushtim dhe profesionalizëm të lartë të policisë së shtetit dhe organizimin e strukturave të saj për rivendosjen e rendit e të sigurisë publike në vend. Ftoj për marrjen e medaljes zonjën Lindita Baraj dhe për dorëzimin zotin Alqi Blako, sekretarin e përgjithshëm të presidencës. Mirëdita dhe ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj. Dua të them se ndihem realisht shumë i privilegjuar të jem këtu sot të pranoj këtë dekorat në emër të babait tim, i cili nuk jeton më dhe kalon pas një boshllike jashtëzakonisht shumë të madhe. Megjithse kjo dhimbje kaq e madhe nuk është e lehtë të kalohet, çdo vlerësim nga ana juaj e bën më të lehtë dhe është një ngushëllim absolutisht që unë e vlerësoj jashtë mase. Arritjet profesionale të babait tim unë i kam kuptuar ndoshta në një mosh pak të madhe për shkak se ai nuk fliste asnjëherë për arritjet e tij, nuk shprehej, nuk tregonte si drejtues, por si një nëpunës i thjeshtë, duke filluar që nga baza e deri në majat e piramidës, ndërtimin dhe reformimin e policisë që ne njohim sot. Dhe pavarësisht se nga viti 97 deri tani ai u la si në harres, pavarësisht vështirësive që ka kaluar gjatë gjithë këtyre viteve, unë vlerësoj jashtëzakonisht shumë këtë dekorat dhe dua të falenderoj zotin Xhafa që propozoi një dekorat till, zotin Meta që pranoi që i mat dekoroi. Dhe realisht ndihem shumë i privilegjuar të jem këtu sot mes jush dhe mes kolegëve të Meti që i kanë qëndruar pranë dhe duhet të them që kjo dekorat duhet ndahet dhe me ju, është dhe merite juaja cilët keni qëndruar pranë atij në një periudhë aq të vështirë, cilën ai e përballoi me shumë vështirësi dhe sukses. Ju falenderoj jashtëmase shumë faleminderit, gjithë mirat.